Një proces i integruar, i konsoliduar dhe i pacënuar. Historia e këtyre viteve të shkuara ka treguar mjaft problematik dhe ligji që do të miratohet sot jep një përgjigje të qëndrueshme këtij problemi, duke ndihmuar në konsolidimin e procesit hetimit, duke krijuar kushtet e plota që procesi i hetimit të jetë një proces i integruar, ku të gjitha palët që marrin pjesë në të flasin me një gjuhë, pra me një ligj, të ndjeket një qasje, të njëjtën procedurë dhe të arrin ato përfundime të cilat shpresohen fort. Ligji krijon ndër të tjera mundësi të mëdha për rritjen, forcimin e bashkëpunimit midis Policisë, Shtetit dhe Prokurorisë, bashkëpunim i cili është parakusht themelor për një proces hetimi të konsoliduar dhe të integruar. Ky ligj krijon kushtet bazë për rritjen dhe forcimin e mëtejshëm të profesionalizmit në radhë e oficerëve të policisë gjyqësore, për arsye se vendos kushtet e qarta për gjithë ciklin profesional të jetës tyre brenda kësaj strukture, duke filluar që nga momenti i rekrutimit, momentet e arsimimit, trajnimit, kualifikimit, dhe po ashtu duke vendosur standarde shumë të larta dhe të qarta që lidhen me karrierën profesionale të punonjësve ose të oficerëve të policisë gjyqësore. Rregullimi i gjithë ciklit të menaxhimit të jetës profesionale të oficerëve të policisë gjyqësore kontribon jo vetëm në rritjen e profesionalizmit të oficerëve të policisë gjyqësore, por në fund të herës në rritjen e nivelit të hetimit. Para pak ditësh, besoj shumë prej jush e keni parë që ne inauguruam, si thosh, përfundimin dhe implementimin e një sistemi shumë të rëndësishëm që ka emër thjesht sistemi i menaxhimit të çështjes, një sistem i cili u mundsua fal bashkëpunimit dhe mbështetjes financiare të partnerëve tanë të rëndësishëm, Shtetit Bashkuar të Amerikës, Bashkimit Evropian, sigurisht edhe të qeverisë shqiptare, një sistem i cili bën bashkë në mënyrë virtuale institucionet kryesore që marrin pjesë në procesin e hetimit, pra bën bashkë policinë, prokurorinë dhe gjykatat dhe mundson që çdo çështje penale që hapet në Republikën e Shqipërisë të marrë një numër unik në fillim të saj dhe pastaj të ndiqet në mënyrë të integruar nga të gjithë aktorët që marrin pjesë në sistem. Ky sistem, duke i bërë bashkë të gjitha institucionet, mundson dhe krijon kushtet bazë që problematika të rëndësishme të skaluaras mos përsëriten më kur çështjet thjesht humbasin në xhuglin e dosjeve të pafundme të hetimit, por ata të ndiqen në mënyrë sistematike dhe të mundsoj që nga sistemi jo vetëm të vlerësohet puna, performanca e çdo pjesëtarin të, pra çdo oficerit policisë gjyqësore, policisë shtetit, prokurori apo gjykatësi, por edhe mund të gjenerohen raporte, analiza, pra mund të mësohet për vetë sistemit në mënyrë që sa më shpejt sistemi i drejtësisë të hyjë në hullinë profesionale ashtu siç janë edhe sistemet e drejtësisë në vendet ku ne aspirojmë të përqasmi, të afrohemi. Fatkeqësisht, krahas pritshmërive dhe mbështetjes së lartë publike për reformën drejtësi, krahas mbështetjes së lartë ndërkombëtare për reformën drejtësi, e cila duar trokitet nga gjithë partnerët tanë, Europian dhe Euroatlantik, ata partnerët të cilit i kanë qëndruar pranë Shqipërisë për hir të vërtetës që nga ora e parë e lindjes saj, po ashtu dhe Kosovës në të njëjtën kohë. Fatkeqësisht, kjo reformë nuk gjen të njëjtën mbështetje nga segmentet caktuara të politikës shqiptare që tashmë në fakt është shndruar në parapolitik, duke tentuar të krijojë një mjedis tjetër, një mjedis pothuajse skizofrenik për të relativizuar, për të zbehur dhe për të dëbuar pak a shumë fjalën reformë drejtësi nga gjithë diskursi politik dhe diskursi publik. Besoj jemi gjithë të ndërgjegjshëm dhe të qartë se çfarë ndodh gjatë gjithë këtyre ditëve, me përpjekjen për të krijuar agenda paralele ku vetëm fjala drejtësi apo reformë drejtësi nuk përmendet, ku gjithçka përmendet, ku një pjesë e klasës parapolitike është gati të
të vërë zjarë kudo, të hedhi baltë mbi këdo, për arsyet nga më të ndryshme, por asnjë fjalë dhe asgjë nuk flitet për reformën e drejtësisë. Dhe një shembull i qartë i kësaj ishte sot, nuk e di ju, ndoshta u ka shpëtuar nga vëmendje, por para parlamentit sot nuk pati protestë si zakonisht gjatë këtyre muajve të fundit, por pati një grup të vogël të rinjish, të cilët në përpjekjen për të qenë inovativ në thonjza, kishin vënë një banderol të turshme para Kuvendit të Shqipërisë ku shkruaj "Ti Shqipëri s'më jep nder". Është një shenjë e trisht e degradimit të madh, jo vetëm politik, por edhe moral dhe adetar të një grupimi të caktuar parapolitik i cili krijon dëm në përpjekjen e tij për të mbijetuar në kushtet e vështira të një reforme e cila e bën të vështirë mbijetesën e atyre që kanë borxhe të mëdha me ligjin dhe me publikun. Ndërsi, edhe sulmi ndaj policisë shtetit, krahas institucioneve, është shenjë e këtij dëshpërimi të madh. Ditët e fundit kemi qenë të gjithë dëshmitar të një intensifikimi të madh të sulmeve ndaj policisë shtetit, jo vetëm sulme fizike me fishek zjarr, me gur, por edhe sulme verbale, të cilat për çudi nuk po pushojnë edhe në rastet kur policia shënon suksese shumë të rëndësishme. Rasti i Rinasit, i cili u përmend pak nga zoti Balla, është vetëm njëri prej tyre. Në një hark shumë të shkurtër kohor, vetëm pak ditë pas një sulmi i cili u finalizua me një grabitje të madhe vjetësh financiare në Rinas, policia e shtetit arriti pra që të zbardhi shumë shpejt në mënyrë shtërruese, të dokumentoj, të provoj në mënyrë shkencore, me dëshmi dhe me prova materiale një vepër shumë të rëndë, kriminale, e cila ka tronditur me drejt një pjesë të madhe të opinionit publik. Dhe ajo që nuk kuptohet është që edhe në këto kushte vijon një sulm i habitshëm, për shumë kënd, për mua jo i habitshëm, i cili kryesohet nga një person të cilit unë nuk po ja përmend emrin, i kam vënë dhe unë një emër, i them Haxhi Mileti, në shenjë proporcioni me faktin që edhe ai zotëria ka hequr dorë nga adresimi i njerëzve me emrin e vërtet, të gjithëve u vë një emër tjetër. Edhe unë kam gjetur një emër, besoj që nuk ka nevojë ta shpjegoj se çfarë nuk kupton, ata që kanë lexuar Kadaren e dinë se kush është Haxhi Mileti. Dhe do doja vetëm të sillat vëmendjen tuaj vijimin me konsistencë të sulmit të këtij personi ndaj policisë shtetit në këtë rastin konkret, që nuk është thjesht një sulm verbal, retorik, por është një përpjekje për të intimiduar procesin e hetimit që po zhvillohet nga policia dhe prokuroria, duke bërë në një mënyrë krejt të hapur avokatin e një ndër bandave më të rrezikshme me të cilat është përdeshur policia e shtetit, dhe për këtë jemi dëshmitar gjithë, një bandë e cila ka arritur të krijojë problematika të mëdha në disa vende, jo në Shqipëri, po në Shqipëri, në Greqi, në Kosovë, ka sulmuar, ka thyer burgje, ka dëmtuar, ka vjedhur banka, ka grabitur para, ka sulmuar me armë policinë e shtetit, ka lidhje të dokumentuara me celula terroriste të rrezikshme dhe mbetet për ne të gjithë, por edhe për publikun shqiptar me rëndësi që të mbahet në vëmendje kjo situatë e cila është aq e pazakon dhe e papranueshme. Në fund unë do të thoja që përkundër këtyre sulmeve që i bën policisë shtetit, edhe në ditët kur ajo performon në mënyrë dinjitoze, gjej rastin të falenderoj mbështetjen e madhe që jep publiku shqiptar, që jep parlamenti, por edhe mbështetjen e madhe që japin partnerët tanë ndërkombëtar. Ishte vetëm sot një shenjë interesante, vlerësimi që e ngarkuar me punën e Shtetit të Bashkuar të Amerikës i adresonte policisë shtetit, duke cilësuar atë se një ndër policit më të mira në kontinent, përkundër Baltës, së pa merituar që hidhet nga një pjesë e parapolitikës shqiptare. Unë duke përfunduar, ju ftoj që ligjin për policinë gjyqësore ta miratoni mundësisht me një mazhorancë të theksuar për arsye se përmes kësaj jo vetëm që miratojmë një ligj, por japim edhe një mesazh të madh në drejtim të implementimit përfundimtar të reformës në drejtësi. Faleminderit.
Zoti Lleshaj, fjala për Elena Hoxhën.